Mirë, jemi thyrë në studio për të vijuar me kursin e këmbimit, për gjithë ata që kanë një kredi në monedhën euro dhe duan të marrin më tepër informacion se pagat e tyre janë në një monedhë të huaj, është koha të njemi me vlerat e ditës sotme. Sot, për ditën e sotme, dollari blihet me 98.9 lek dhe shitet me 100.2 lek. Monedha euro, për gjithë ata që kanë euro, blihet me 106.3 lek dhe shitet me 107.1 lek. Franga zviceriane blihet me 110.2 lek dhe shitet me 111.5 lek, si dhe poundi britanik, për të gjithë ata që vinë nga Mbretëria e Bashkuar, poundi blihet me 123 lek dhe shitet me 124.4 lek. Ky ishte edhe me sa blihen dhe shiten monedhat kryesore ndërkombëtare. Mirë, është koha të vijojmë më një herë me temën e parë për sot. Kthehemi pas siglës. Flasim tani për sigurinë në plazhe, për sezonin turistik që lan pas dhe të gjitha ngjarjet të cilat mund të ishin evituar nëse do të jepej ndihma e duhur. Ka qenë kryefjala çështë vërteta është atë papesë përpara se të shkonim drejt sezonit turistik, siguria dhe kujdesi duke nisur që nga rojet bregdetare. Përse i përket perimetrit që duhet të ruajmë, por edhe ndihmën si japim në kohë rekord familjarët nëse ka një situatë që paraqet rrezik. Me në studio është Pegi Sheu, instruktore noti. Mirëmëngjes, mirë se vjen e dashur. Si jeni ju? Kënaqësi tani sim ditën bashkë. Faleminderit gjithashtu edhe për mua. Të urojmë një vit të mbarë pune, po ndërkohë flasim edhe për atë që lan pas. Një sezon turistik më të suksesshëm për Shqipërinë përsa i përket shifrave në secilin drejtim, qoftë monetar apo numër vizitorësh në vendin tonë, por edhe situata problematika pati vërtet shumë. Pati shumë, me thënë të drejtën, shumica fajson rrojet bregdetare, por ideja është që gjithashtu dhe prindrit dhe fëmijët duhet tregohen pak më të kujdesshëm, se një person, pra një rrojet bregdetar, nuk mund të shpëtoj tre jetë në një kohë shumë të shkurtër. Që që mendoj se fillimisht duhet fillojmë nga vetja, të kemi kujdes për vetën tonë dhe më pas fajsojmë të tjerët. Por gjithmonë rrojet bregdetare duhet të jenë dy ose më shumë për të shpëtuar jetë. Dy për sa perimetër? Po, do më thënë se nuk dita ndaj është të shkojnë të 10 metrë. Po, perimetri i kërkuar. Është më mirë dhe gjithmonë duhet të ketë një bregdetar në mëngjes dhe një në darkë, sepse gjithmonë kemi parë vetëm një që është nga mëngjesi deri në darkë, normalisht ai lodhet pa tjetër dhe nuk mund ta bëjë dhe punën ashtu siç duhet. Por gjithashtu edhe flamuj tek ne nuk funksionojnë shumë mirë, pra gjithmonë është vetëm një flamuj që vendoset një kuq ose një jeshil dhe nuk është si ndrojnë në momentet e duhura që duhet jetë, pra ndaj them që prindrit duhet të tregohen pak më të kujdesshëm derisa të vendosen disa masa sigurie më tepër se ç'dua, domethënë se ç'janë. Po prindrit janë duke bërë një punë paraprake që unë mendoj se është tepër me rëndësi. Nëse dikur ne na lirin ta mësonin vetë notin, tashmë fëmijët kanë instruktor personal për të mësuar notin që në vegjëli në mënyrë që nëse paraqiten përpara një situate që përbën rrezik, ata mund të kujdesen për veten. Është mënyra e duhur kjo për patur fëmijë notar të mirë dhe me më pak fobi ndaj thellësisë së delit. Po, kështu të drejtë është më mirë. Ne i fillojmë që 2 muajsh në fakt kurset e notës, sepse ideja sa më të vegjël aq më të mirë, u mbasin dhe frikën dhe të gjitha. Por ideja që ndron tek prindrit përsëri, kemi shumë prindër që janë fobik ndaj ujit. Në momentin që ti mëson fëmijën tënd, ndërkohë që si e vet i aftë për të notuar, atëherë prapë ke lënë diçka përgjysëm, sepse nuk i diet asnjë rrezikut në ujë. Unë jam gjithmonë që unë kam qenë notare dhe jam gjithmonë me idenë që sa më shumë kujdes, aq më mirë. Prandaj ne i fillojmë që 2 muajsh, ne kemi edhe mosha të mëdhaja që nuk kanë arritur të mësojnë notin në vegjilinë e tyre sepse s'kan pasur mundësi dhe kanë arritur ta mësojnë tani, deri diku. Mirë, cila pjesë e Shqipërisë mund të përbëjë më tepër rrezik për sa i përket bregdetit? Nga veriu në jug, diskutimi ka qenë që edhe Adriatiku mund të bëhet i rrezikshëm për shkak edhe të thellësisë. Kjo duhet parë dhe duhet verifikuar, por të paktën sipas raportimeve në kronika të ndryshme, numri më i lartë i personave të mbytur është në detin Adriatik. Po, edi arsyeja është sepse në Adriatikun tonë ne kemi me gropa, si themi. Ka disa brigje. Po, ka disa brigje në det. Përveç kësaj, neve na mungojnë shumë kurset e notit në për hapësira të tjera, pra përveç Tiranës ne shohim që na mungon një pishinë dimërore ku fëmijët mund të mësojnë notin, të argëtohen, gjëra të tilla. Kështu që themi, le të themi që përveç Tiranës dhe Tirana është një ndër pikat kryesore, por le të themi që përveç Tiranës të gjithë të tjerat janë shumë të rrezikuara. Po Adriatiku mbetet numri 1, siç edhe ju thatë. Por duhet vënë re në fakt që pjesë e këtyre numrave, këtyre shifrave, pra
dhërimit jetëve si shkak i mbytjes në det, kryesisht në Adriatik gjatë periudhës verës janë edhe shtetas nga Kosova herë pas herë, që të cilët nuk e kanë mundësirë, pra nuk është drejt për drejt edhe mungesa ambienteve në Shqipëri, por shumë për te i Shqipëris, pra shumë shqiptar të Kosovës, të cilët nuk kanë mësuar noti dhe nuk kanë faj pasi det nuk kanë. Dhe të drejtën, për Kosovë nuk jam dhe ai shumë e informuar, për pjesën po, që kanë humbur jetën jam e sigur. Por këtë verë kemi patur një numër të konsideruar shumë turistës të huaj. Që të huaj, po. Si vjet për shumë mos të shumë të kanë qenë italian. Ideja ka qenë që nuk e di me Kosovën si të thash nëse kanë apo jo kurse noti atje apo funksionon si që funksionojmë ne. Por di të them që problemi në Shqipëri qëndron vetëm me pishina dimërore. Neve kemi shumë pafund që na shkuajnë nga Berati, nga Korça, nga Durrësi, që duan të vinë në Tiranë dhe ideja është shumë largë. Dhe nuk ka një pishinë dimërore ku ato të mësojnë fëmijët apo edhe vetë prindrit. Kështu që nuk e di të thashë një për Kosovën, por ka pasur pyetje të pafund, por ideja është duhet të sensibilizohemi ndoshta, të bëjmë diçka, të ngrejmë diçka, sepse sa vjen edhe po shtohen rastet. Peggy, sa të kualifikuar janë rojet bregdetare? Kjo është pak pikpyetje për të thënë. Nuk e di, ca mund të jenë edhe të pakualifikuar, mendoj se shumica janë pak të pakualifikuar, por ato që kanë dalë nga federata jonë, janë shumica janë... Kush janë kriteret që duhet ketë një roje? Pikëspar, duhet të di notin, kuptohet. Mendoj se duhet të di notin. Po jo, po duhet të jetë shumë i mirë në notë, sepse ka nga ato që e din deri diku dhe marrin edhe përsipër për ta bërë. Por ti duhet të jesh shumë i avë, duhet të jesh shumë i shpejt në ato që bën, dhe të jesh i sigur në vetveten dhe të kesh mësuar dhe metodet e duhura. Nuk mund të shfutem unë, do të thënë, nuk po marr si Peggy, po unë një person normal, të shpëtoj jetën e dikujt pa ditur se si ta kap, se si mund të bëhet në ato momente, pasi ai mund të jetë edhe aktiv ose mund të jetë edhe pasiv. Pra pasiv duke qenë se mund të ketë ndruar ose jetë ose mund të jetë pa frymarrje ose aktiv që mund të mbysë edhe ty. Kështu që janë disa gjëra që përveç të di notin shkëlqyeshëm, duhet të besoj të jetë edhe i aftë për të ndihmën e parë. Po, prandaj është janë kurset një mujësh, një muaj e gjysë sa zgjasin, që ti të mësosh se si të shpëtosh jetë. Nuk është aq e thjeshtë. Si mund të shpëtojmë një jetë në qoftë se cilat janë disa nga metodat ose rastet më të zakonshme që ndodhin nga persona që janë në prag mbytyje ose pothuajse. Tani, shumica janë aktive, në paktën në Shqipëri sa kanë pasur ona. Po, nga eksperienca, nuk mund dalim në konkluzione, po nga eksperienca jo, juaj. Po, unë në fakt nuk e kam bërë këtu trenim, e kam bërë jashtë, por kemi pas më shumë aktiv në faktu në Shqipëri, se duke qënë se dhe bregditi nuk është dhe ashtë larkë, do më thënë si në shtete uaj që mund t'jenë pak më tutje. Ideja që më aktive duhet t'jesh pak kujdesme, duhet t'jesh gjithmonë nga mbrapa, nuk duhet t'i qëndrosh përball, sepse mund të të përqafoj në mënyrën për të shpëtuar vetën dhe të mbytysh dhe ti, dhe më thënë të zhytën e të dy bashkë. Pra, kur themi aktiv janë personat të pambytur, janë koshient. Po, janë koshient. Dërsa pasiv janë, nuk janë koshient. Po, nuk janë koshient, janë duke, dhe më thënë duke shkuar në gradën e fundit që kam pyrë mjaftu shumë ujë dhe ne duhet të bëjmë të përën që pastaj është metoda për... Ndërhyrjet e familjarëve janë gjithmonë në mënyrën e duhur, duket sikur ne nuk kemi një informim të mirë përsa i përket asistencës në kohën e duhur në rast rreziku, jo vetëm përsa i përket notit dhe mbytjes, por edhe situatave tjera të rreziku. Në fakt, unë kam bërë një në social media, tek Instagrami im, bëra një replik për këtë rastin e nuk e di, ishte patëm tre veta që mbytën në Adriatik, që ishin babaj me dy çunat. Ideja është që është dakord se ti e një prind dhe nuk e mendon shumë gjatë kur shikon fëmijën duke u mbytur, jam shumë dakord. Por cili është veprimi i duhur? Veprimi i duhur duhet të ishte paktën fëmia tjetër, nuk duhet të ishte futur në atë moment, paktën si e dhan që u futën të dy për të shpëtuar djalin e vogël. Ideja është që njëri nga ato duhet të qëndronte së zbë për të mbajtur djalin tjetër. Sepse në këtë lloj gjasash asnjëri nga ato nuk dinte not mjaftueshëm sa për të shpëtuar tjetrin dhe në këtë mënyrë ato humbën jetën të tre. Gjë që është një tragjedi e madhe. Mendimi im është që duhet të ruajmë gjakftotësinë, gjë që nuk besoj se mund të ruhet, por nga prindet i kuptoj. Por ideja është në qoftë se keni edhe fëmijën tjetër aty pranë, ideja është të ruani fëmijën që keni gjatë, sepse për tjetrin ndoshta nuk e di se sa mund të bëhet. Duhet të bësh një zgjedhje në ato momente? Patjetër, zgjedhja duhet bëhet se s'bën. Ose duhet t'ia lësh dikujt aty afër, ose pastaj duhet të qëndrosh me fëmijën tënd në sa i kongut që të vi me ty. Sepse nuk janë të aftë, janë të vegjël dhe nuk janë të aftë për të shpëtuar. Po, në cilat raste duhet patjetër të ndërhyjë një prind? Kur nuk ka një rojë bregdetare afër, kur askush tjetër nuk ofrohet për t'ia dhënë asistencën? Nuk mund ta lërë dot një fëmijë. Po, kjo është ideja. Nuk sado edhe të kesh një rojë bregdetare, mendoj se të gjithë prindit do futen për ta ndihmuar fëmijën e tyre. Ideja është që pa rojë bregdetare ne jemi të gjithë të mbytur.
por duhet e kemi se s'bën një roj bregdetare. Prindi duhet futet në çdo lloj momenti, por ideja është që ne nuk kemi të trajnuar. Kjo është si dhe ne kemi prindër të paaft për të mësuar kurset e notit vet, pra të paaft për të notuar vet dhe jo më të shpëtoj një jetë. Shumica, nuk mund të them të gjithë, po shumica. Dhe rasti nuk e di si ka qenë fikse sepse nuk e kam parë në media ose të ilustruar me pamje. Por mes të kam të gjuar, po marim rastin konkret që folëm, sepse ka shumë lërë rastës që kam dobe. Pamje s'ka, jo, pamje ilustruese se të thash, jo pamje konkrete, janë disa pamje që të thonë që për shumë bëllë fëmija ka shumë duke unë bytur dhe prindi ka shkuar për balë dhe janë zhytu pra, të dy. Pra një rinë s'keni mingjarjes. Pa, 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 dhe pas të ka ardhur dhe djali 15 vjeçar duke parë edhe babin dhe vlajnë duke unë bytur dhe ka ardha edhe më pas janë bytur të tre, duke qënë se trupin ato momente, shumica e personave që janë duke mbytur nuk kuptojnë çfarë bëjnë ato momente. Din vetëm që duan të shpëtojnë dhe nuk e kuptojnë kush je as ti përballë. Shumica që kemi marrë dhe në pyetje mbasi janë ringjallur i themi ne, nga në ato momente kemi bërë pyetje që si e mbam në periudhën ose si ka qenë. Dhe ato nuk mbajmë fare, vetëm në momentin që po pim ujë dhe kaq mbajmë mend, thaf, dhe më pas. Pra është një gjendje paniku, besoj që patjetër, patjetër. Jemi ne një popull që jemi notar të mirë. Jo. Mos harrojmë, kemi një vi bregdetare të konsiderueshme. Po jo vetëm. Pozicionim gjeografik fantastik. Pikrisht Shqipëria përveç asaj ka disa liqene, ka edhe shumë lumenj. Ka liqen edhe lumej që prap humbën jetën dhe në lumej. Dua të dalë tash. Kemi pasur një ngjarje tragjike. Po, tragjike kemi pasur gjithmonë dhe do mbetet. Dgjoj, ideja është që ne mund të kemi një vit bregdetare shumë të mirë sikur edhe that, por ajo që mungon, që unë vazhdoj dhe i bie të njëjtë zgjë është pishinat e mbyllura. Nuk mund të mësohet noti me 3 muaj të verës ose 2 muaj të verës që ne mund t'japim instruktorët e po, Pegi, historinë para shumë vitesh kur njerëzit mësuan të notonin pishinat e mbyllura nuk ekzistonin. Të notonin pashajin, si e thonë shqip, se nuk e di se si e kanë të pasha. Ai pashaj më shumë të mbyt të kthen kokën sa këtë sa ndej ke probleme me qafën, shumica na vi me probleme me hernje, me probleme me cervikale nga lëvizja e shumë të kokës. Ajo nuk është mësim. Ajo ka qenë mësim halli atëherë, po tani ne kemi kushtet, kemi teknologjinë të avancuar, pse mos kemi edhe notën avancuar? Peki, kemi patur një metodë në familjet shqiptare që noti mësohet në mënyrë më tradicionale. Hedhin fëmijën në ujë, edhe çfarë do të vazhdon në rrugës. Akoma vazhdon kjo dhe është një gjë tronditse për ne, nuk e di se si vazhdon. Ka shanse që fëmia mos të notojë kurrë më, vetëm nga frika që krijohet në atë moment. Deri tani ne kemi pasur 5 fëmijë që kanë ndodhur që ja se i kemi futur kështu edhe nuk ka asnjë gjë dhe na kanë ardhur të traumatizuar. Pra, mbi jeto. Po, mbi jeto dhe asnjëherë nuk mbi jeto në këtë lloj rasti. Sa është vetëm traumatike, nuk ka domethënë me prindrit duhet ne prindrit mendoj, duhet jemi të kujdesshëm, nuk mund të mësohet noti, hajde ta hedhim në ujë, hajde se mësohet vet. Kemi një profesionist, prandaj çdo gjë ndahet me profesione. Nuk mund të jem dhe unë një kamariere ose një kujdesu. Ka raste që prindrit ja dalin me sukses dhe jo. Nuk ka asnjë rast ku nuk ka ndonjë rast se edhe prindrit mirë notin. Edhe okay, nuk mund të flasim për notarët ose ish notarët. Po një familje thjesht, unë dua të referohem në familje shqiptare. Jo, nuk mund ta mësoj dot sepse vetëm një familje thjesht di notin siç të thash pasha, që është me lëvizjen e kokës. Por jo vetëm, tani un me terma se nga ndej nga viu në mbase ndryshon terminologjia, po për shembull noti bretkos, noti qen, noti zhyt. Noti nuk është qen, noti qen është thjesht një ushtrim, nuk ka notë qeni, nuk ekziston. Notë kemi stilin e lirë, kemi bretkos. Ta thash se njëherë un kërkoj ndjes për terminologjinë, un jam gazetari notar. Po, po, po. Ka fjalën që nuk është vetëm në mënyrë e të bërit të not, ajo pashaj që na kanë mësuar, ka dhe mënyra tjera të cilat na kanë mësuar, autodigda. Po, bretkosa, prapë që mungojnë shumë elemente, që lëvizjet e këmbëve nuk i kemi fare, kemi vetëm lëvizjet e duarve. Në shumicën e popullit mesatar, si që thamë, shumica din të lëvizin vetëm e duart, këmbët harron, që në moment paniku t'je i mbytur, sepse këmbët nuk i ke, duart janë duke lëvizur për të shpëtuar dhe që që prandaj të them, shumica e jonë nuk din not. Pavarësisht se thonë që dim not për të shkuar në thellësi, por nëse ato i ka paniku, jam e sigur që e do shuemi të gjithë nëse... Sa e rëndësishëm është, le të themi, kontrolli i emocioneve? Sepse, dakord jam që ka disa qytetarë të cilët kanë probleme shoqëruese shëndetësore dhe duhet ta evitojnë ndoshta këtë faktin e të shkuar gjithmonë thellësim pushime, mund ta ruash edhe veten. Por nga ana tjetër ka nga ata individ që mund ta zbulojnë ankthin në mes detit. Po, sepse diçka e thjeshtë mund të kapi dhe pastaj normalisht fillon panikun. Ka disa ushtrime për ta kontrolluar? Patjetër, për të marrë frymë, është frymarrja është. Cila është mënyra për të marrë frymë? Më e mirë është të marrësh me gojë në atë moment të paktën. Në këtë mënyrë që siç bënte për mamat në momentin që lindin fëmijët, pra, për
Po. Inhale, pra merret me gojë dhe nxirret me hund? Po, më e mira. A nuk është pak e rrezikshme kur je në ujë? Jo, sepse në atë moment ti mund të qetësosh veten. Dhe gjitha është mendor që asnjë gjë nuk ndodhi. Pra paniku është diçka që bëhet pjesë e jona, edhe unë si notare e kam pas panikun patjetër, sepse diçka të preki, patjetër që ti ndjehesh e rrezikuar, nuk e di çfarë është ajo gjë që të është prekur. Kështu që ideja është vetëm të ruajmë qetësinë, të mendojmë më të mirën, të dalim në brek sa më shpejt të mundemi. Dhe pastaj të pushojmë dhe mos të futemi për një kohë të gjatë sa të marrim veten apo të bisedojmë me të tjerë se për çfarë ka ndodhur. Kjo është këshilla. Dhe nëse duam të bëjmë një sfidë gjinore në këto momente, vajzat apo diem shqiptar janë notar më të mirë. Nëse mund ta përcaktojmë, nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Dgjoj, është e vërtetë besoj, jo? Kanë dalur më shumë emra çunash, por le të themi që ne femrat jemi më të mirë. Pra po i referohemi atë që janë në nivel sportiv. Se do japim dhe një hapësirë të shkurtër televizive dhe feminizmit në Shqipëri më fund të rriti. Jo, kemi. Nëse po mendim, jam e sigurt që edhe ju njihni si Debora, që është edhe pjesë edhe e Tiranës. Nuk po flasim për kampion, po flasim për fëmijëve me cilët ti punon për herë. Vajzat apo djemt janë ata që janë më të shkafta? Jo, vajzat janë më të shkafta, vajzat janë më të shkafta, djemt janë më të shet, por në momentin që vendosen këto sfidat përballë ose pjesët e kampionateve, djemt janë më të aftë për të fituar një kampionat. Pasi vajzat mundojnë nga emocionet, por jemi gjithmonë më të afta. Shqipëria si pozicionohet me rajonin edhe Europën, kemi kampion? Ose më sakt, apo rrisim kampion? Është shumë e rëndësishme kjo për një brez të ri sportistësh. Një pyetje shumë e bukur në fakt, këtë po bisedoja edhe në ardhjen time. Ne po mundohemi të rrisim, po sa janë kushtet tona? Ideja qëndron se një familje mesatare nuk mund ta përballoj të përditshmen për të ardhur në kurset e notit, sepse një notar duhet patjetër që për ditë të vi për të ushtruar kurset e notit dhe gjithashtu dhe palestrën. Kështu që ne po mundohemi, por nuk janë kushte dhe mendoj se duhet edhe një ndihmë plus nga shteti. Pra na duhet një logjistik që shkon më tepër në nivel makro. Peki, pak më herët the që në momentin kur mbytyja është pasive, pra duhet të bëjmë fërmarrjen me gojë. Siç njihet, është shpjeguar teorikisht, besoj dhe të gjithë ata të cilët e kanë marrë lejen e drejtimit, pjesë e kryqit të kuq është edhe frymarrja me gojë, pra të mosoj. Pra teorikisht si bëhet, si zhvillohet frymarrja me gojë edhe pompimi në gjokë sa herë? Po, 5 herë pretendohet që është më e mirë, 5 herë. E para, domethënë, pompimi parë me të dytën duhet të ketë një interval kohor prej sa sekondash? Prej 3 sekonda, sa më shpejt aq më mirë thon, sepse nxjerr edhe pjesën e ujit sa më shpejt. Ideja që është pompimi duhet të jetë sa më shpejt dhe më pas frymarrja gojë me gojë. Ajo nuk është se ka një teknologji të caktuar, domethënë pompimi është i një llojit, por ideja është mos të shkojmë deri në atë alternativë, sepse shumica prej nesh ndoshta edhe nuk e bën dot ose nuk di ta bëj dash mirë. Ideja është të qëndrojmë tek të paktën tek aktivi, por edhe të aktivi duhet të kemi kujdes vetëm për ta kapur më shumë. Dhe Peki, duke qenë se jemi në minutat e fundit të bisedës, syriani me të drejtën dalë të kryshi kuq, kontakti vetëm që ne kemi me këtë strukturë përse i përket logistikës që mësojmë për të reaguar në situata që përbëjnë rrezik për ne në të gjitha dimensionet, është vetëm momentin që ne pajisemi me një leje drejtimi. Por gjithashtu mund të asistojmë me vullnetarizëm apo mund të marrim informacione si ç'ndodh aksesi që ata kanë për shkolla. Nuk ka një informacion apo një edukim të vazhdueshëm. Jo. Të paktën po them në masë, në popull. Në popullat në masë. Sepse ne... Unë gëllet prindërve të mësoj fëmijat se si të reagojnë, po ndoshta prindrit nuk e njohin vetë mënyrën si të reagojnë. Me thëtë drejtë të gjithë ne që i kemi mësuar, kjo është një federata e Shqipërisë që është për pjesën e erojët bregdetarë, të cilës të thashu në kam bërë jashtë dhe nuk e di shumë mirë këtu, por për të mësuar prindrit, për të shpërtuar jetë, duhet jenë prindri, jo fëmijët. Fëmijët janë akoma të vigjil për të marrë këtë lloj nisme kaq të madhe. Kryqi kuq duhet bëhet nga të gjithë për gjëra të vogla, por jo për kaq të mëdha sa për të bërë në flasim për mbytyn ose për jo, nuk jam dakord sepse janë shumë të vigjil dhe mund të marrin përsipër edhe veten e tyre dhe përfundojnë në mbytyn e dy personave. Kështu që mendoj që 20 vjeç informacion edukimi duhet vi nga diku. Po, për edukim jam shumë dakord, por për ti bër pra frymarrja që ti sapo shpjegove, mënyrën se si reagohet. Jo, nuk jam. Që të notohet
Jo, nuk janë për fëmijë, sepse ato nuk e kuptojnë akoma, dhe mendoj se mund ta bëjnë dhe keq, dhe ajo çon edhe në mbytjen e të më të shumë. Por veç asaj, befrymarrja me gojë ka nevojë për një pompim me shumë forcë, gjë që mungon tek fëmijët apo jo. Po, kështu që nuk është se nuk din ta bëjnë shumë mirë dhe kraharorin, pjesën e kraharorit kur nuk ket. Po, pikërisht për çfarë kisha. 20 vjeçë sipër mendoj se është më e mira. Të paktën besoj shumica e të rishikuesve dhe e gjejnë veten të kjo që do them, por ne kryesisht frymarrjen me gojë e kemi parë vetëm në filma. Frymarrja në gojë si proces fizik është vërtet gojë më gojë apo është gojë më hunë? Sepse me sa di unë është gojë më hunë. Gojë më gojë, sepse unë da mbyllet. Shqip që pretendohet që të dali ujë, sepse me hunë të... Dë më thënë, tani për momentin unë e kam bërë me gojë, nuk e di, dë më thënë, kështu e kam bërë dhe instruksime nga jashtë. Do shta ka ndryshuar taknik, teknologjia dhe nuk e di, me thënë të drejtën, por unë e di që mbyllet funda dhe apet goja që të bëj një frumarje të mirë. Pyetja ime që ndronë për gjitha ata të cilët e kanë harruar dhe kyqin e kuq. Nuk e drejtë. Me thënë të drejtën dhe unë e kam harruar. E pas kam harruar, dhe më thënë. Pegi të duhet, të kemi të pranishme më tepër për privatë. Kurse private me Pegin. Mirë, të falenderojmë shumë, do donim një këshill së fundmi për ata prindër që ende ndoshta kanë metodikën e vjetër përse përket mësimit të notit tek fëmijët, çfarë duhet të bëjnë? Nuk e ka një pishëndimrore në qytetin e tyre. E kemi thënë shpeshherë, Shqipëria nuk është Tirana dhe Tirana nuk është Shqipëria. Çfarë do bëjnë ata që ndoshta kanë dhe pak mundësi monetare, ti mi realist? Po e hoqë pishinën dimrore, hoqë dhe parat, çfarë do bëjnë tani? Nuk e di, ideja është që ato mund ta mësojnë në mënyrën e tyre, por të paktën në cekësi, jo në thellësi, nuk di çfarë këshillë të jap. Ideja është më mirë. Ta heqim të guximin e tepërt. Po, më mirë është pishina dimrore, unë i bëjmë pres të gjithëve që janë në Tiranë, pastaj për të tjerët nuk e di, ngelet një zgjidhje nga brenda, nga jashtë nesh, jo nga ne si persona. Mendoj se duhet të kërkojmë më shumë nga të tjerët sesa nga e qartë. E qartë, Pegi, të falenderojmë shumë për kohën. Le të shpresojmë shumë që kemi ndihmuar të gjitha ato familje që kanë patur ende pikëpyetje për sa i përket mënyrës se si duhet u mësojnë notin fëmijëve të tyre.